Leo me miqtë e tij gjetën një të dhënë të re rreth thesarit të murgjve. Por çfarë shërben guri mbi të cilin është vizatuar një arë muskat? Le ta zbulojmë së bashku. Besoj se jeni mbështetur kështu për të menduar, apo jo? Po. Po mendojnë se çfarë duhet ta hanë për mëngjes, shpresoj. Po mendoni edhe për degën e lisit me arën moskata, apo e kam gabim? Po ashtu është. Unë nuk arrit ta kuptoj. Kush e di se për çfarë motivi murgjit kanë dashur të lënë një pemë si shenjë? Sigurisht, edhe një motiv është që lisi mund të ndryshojë shumë gjatë 200 viteve. Vetëm një gjë është e sigurt. Nëse harxojmë kohën duke qëndruar, duke mos bërë asgjë, nuk do të arrijmë asnjë rezultat. Përsëri ai skifteri. Shikoni, po pushon në një deg. Mbase ka folezën këtu afër. Ai është një skifteri i zbutur, pas ka një gurë në qafë. E çuditshme. Kush mund të jetë i zoti i tij? Un kam një parandjenjë të keqe. Ma lini mua në dorë. Thelos me është kjo puna, ata fëmi nuk rinë asë njërë në një vënd. Pa shiko, qëfar në gjash mërije, nuk e kesh në vizatim ti. Më falë, po përse na ke pikturuar, Leo? Pse, nuk e keni kuptuar se përse Laura me ekipin e saj e din gjithmonë se ku shkojmë ne? Ai është një skifteri i zbutur nga Plinia. Dhe unë kam një dyshim se fal ti i kemi gjithmonë pas ata, apo s'mendoni kështu? Unë kam të paktën 5 episode që po ju a them. Askush nuk e vuri re që mua nuk më kanë pikturuar. Pardo, ti do të qëndrosh këtu dhe ki kujdes. Mos ja ndaj syt atij skifteri. Si shpërblim, ke për të ngrënë dy racione mëlçi. Shkojmë te kopshti i manastirit. Eci me nga dalë. Me sa duket sot këta fëmi nuk pas kanë shumë të zhirë televizin. Dërko, unë s'kam parë kur një macet a hajë kajtë shumë. Sa e lodhë shme qenë ka të bësh macet eroje. Ja të kjom, erdha! Jo, jo kështu, më energjik, më jep mua. Mendo si kur po lyen një tort me alga moçali. Hey, motors, ke dëshirë të luash? E po dhe këtu nuk është se po ndodhë në një interesante. Ajo sfera më duhet, ma jep shpejt. Po do ma jep është më jo. Ja, ose do t'i them kuzhinierit të përgatis një tepsi të bollshme dhe byrek të mbushur me zorë ngjale. Ha, pra Laura, mos u mërzit, sfera e Plinia s'ka koshë nuk sinjalizon asgjë. Më duket qetësi më shumë se ç'duhet. Ti mbajmë sy të hapur mirë, qartë? E, po, prisim pak. Kjo nuk është rruga për në manastir. Leo, nuk besoj se ke në mendje që... Ja, pra, më rritëm. E dija. Kësaj radhe nuk duhet të lejojmë në asë një mënyrë që të në ndjekin. Duhet me çdo kusht që t'i çojmë drejt rrugës së gabuar Laurën dhe piratët. Ja, e mbarova. Po përse duhet da kishit veshur me pa tjetër me këto lloj rrobash? Është shumë e thjesht, Lorenzo. Tani, ti edhe Tilio, do të esni si unë dhe Gjokonda, dhe do t'a çoni Laurën dhe Gotardon në një pistë të gabuar. Dhe ndërkohë, unë dhe Leo, pa na bezdisur askush, do të mund të kuptojmë hapin tjetër. Është shumë dyshuese. Leo nuk ka lëvizur që nga mëngjesi. Mas është jetu so vogëlushe, po pregatis një magji që do i friksoj jo pak ata vogëlush. A thua? Ndërkohë, po përfitoj për të bërë një sy gjumë.
E dija unë që ata po katranosnin diçka. Gotardo! Nxito të ndjekësh fuqin fluturuese me Leone dhe Gjokondën sipër. Mos ja ndaj syt asnjëherë. Unë po rri me Plinian, sepse duhet të mbarojmë përbërjen. Qartë, Motors, ky është një mision për guximtar. Do të shkojmë ne. Po, ju rini këtu edhe merruni me gatimin. Nuk mundem më të vrapoj do të pas asaj fuqie. Kurse e frymën të të rrando, sa fillon të përshpejtoj. Si pas hartës, kopshti nuk duhet të jetë shumë larkë tashmë. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Laura me ekipin e saj kanë pasur gjithmonë shumë të dhëna. Dhe këto duhet të jenë kopshtet? E po, nuk kemi pse mrekullohemi që kanë këtë pamje. Janë të braktisura prej dy shekush. Leo, këtu pas ka vetëm barishte. Nuk e dim se çfarë duhet të kërkojmë dhe nuk jemi të sigurt nëse është vërtet kopshti i vjetër. Mos u dëshpëro, Gjokonda. Mbase unë gjeta diçka. Ky duhet të jetë pusi që përdornin për të ujitur bimët. Atëherë këto duhet të jenë të vjetra. Rratët e vjetër që përdornin për kovat. Kjo do të thotë që ne jemi në vendin e duhur. Forca, vazhdojmë të kërkojmë. Diçka që nuk shkon në magjin që më ke mësuar ti, Plinia. Unë nuk e shëroj do të mollën me mëndje. Ah, po ki pandurim të lutem. Mua më janë dashur shumë vite për ta zotëruar këtë lloj magjie, Laura. Po, ty të janë dashur vite, ndërsa një vajze të zgjuar si unë do t'i mjafton të gjysëmore. Aj, aj, aj. Ej, voglusha. Shiko se ku i hedh frutat herën tjetër. Erdha vetëm të t'lajmëroja se punët në anije po thuaj se kanë mbaruar, por kësaj here jemi gati që të shkojmë në kërkim të thesarit tonë. Unë u mërzita, po shkoj të bëj një shëtitje. Në regull, për mos u largo shumë. Këto lisat këtu janë aq të vjetër sa që mendoj se disa prej tyre janë këtu që nga kohë e murgjve. Ja, kjo është një armoskat. Nga këtu murgjit nxirrnin boj për kodet e tyre. Diçka më thotë se duhet të vëzhgojmë pak më mirë për qark t'i lisi. Mbase këtu mund të gjenë diçka. Leo, mendoj se e gjeta. Duket se një drapër shumë i vjetër hekuri, që përdoret për të prerë barishtë. Vura re se në dorez ka tre vrima me hapsirë të njëjtë ndaj njëra tjetrës. Kush e di se për çfarë mund të shërbejnë? Mendon se mund të jetë një e dhënë nga murgjit? Duhet të mendoj. Ke të drejtë, kam nevojë të rifreskoj idetë. Kam shumë etje. Kush e di nëse mund të funksionoj pas kaq shumë vitesh? Tani mundohu ta vësh në punë duke e pombuar. Po çfarë po ndodh? Çfarë është kjo? Nuk e kisha vënë re më parë këto gdhendje. Është një dragua me tre sy. Sa e çuditshme. Syt i dolën jashtë, sa po aktivizova pompimin e ujit. Leo, të lutem ma jep pak draprin që gjetëm pranë lisit. Po
çfarë mund të jetë? Ka formën e një grushti. Dhe në pjesën e poshtme ka një vrim. Me shumë siguri, mendoj se kjo vrim ka shërbyer për të vendosur një shkop. Një grusht hekuri që ka një vrim për të futur shkopin. Po për çfarë mund të shërbejë kjo? Hey Laura, ku je? Oh, mos, Laura duhet të jetë diku afër. Të mos rrezikojmë më kot pra. E vendosim grushtin në vendin e vet. Shpejt, të largohemi. Hey shef, do presim dhe shumë? Jemi ngulur këtu që prej 3 orësh e gjysmë. Nuk mund të kthehemi një herë tjetër. Çfarë keni këto që po thoni? Leo dhe Gjokonda janë fshehur në pemën e tyre. Ne duhet të presim që të dalin dhe të zbulojmë lëvizjen tjetër që do të bëjnë. Shef, po, nëse Leo dhe Gjokonda janë brenda në shtëpi, kush janë ata të dy? Tani e kuptova pse e komandon e motra. Mbylleni. E dija shumë mirë që kishin dal. Kështu që misioni u krye. Dhe tani të shkojmë shpejt tek ania e piratëve. Si të duash, shef. Po tani kush është në avantazh i dashur Leo?